Televizionja një raport ka mundur të zbuloj se në sunet me armë ndaj helikopteri të policisë në malcinë duke i gjinit është goditur dhe është rëzuar helikopteri Ministrisë së Brëndshme. A një raport cilë fotot ekskluzive ku si që shikoni helikopteri në gjyrë bluj Ministrisë së Brëndshme pasulles emergjente që ndronë në toki ullur në fshatin Pult. Nga fotot duket edhe shenja lënga plumat pas goditjes, teksa në ditën e dytë të operacionit anti-kanabis në malcinë duke i gjinit është qëlluar jo vetëm helikopteri Ministrisë së Mbrojtjes model Cougar, por edhe i policis model BO-105 që shikoni edhe në foto. Gazetarja një report, Gerdi Gjaj, cili ka ndjek nga afër operacionin anti-kanabis të policis në malcinë duke i gjinit, si edhe intervistat ekskluzive me banorët e zonës. Ndodhim në fshatin Megull të komunës së Planit, aty ku është rrëzuar njëri nga helikopterët e operacionit antikanabis në Tukajgjin. Helikopteri ndodhet pikërisht pas këtij shtegu, i rrëzuar në njarë pranë në disa shtëpieve. Është i pamundur që të lëvizë prandaj pikërisht për shkak të dëmtimeve që ka patur nga të shtenat me armë zjarri. Aktualisht helikopteri ruhet nga forcat të ndërhyrjes së shpejtë, ndërkohë që është në pritje të një plani për zhvendosjen e tij, ndoshta e folur edhe mendimin e aleatëve të NATO-s për të sjellë një helikopter transporter, i cili mund të bëjë zhvendosjen e helikopterit prej këtu në një pikë ku do të bëhet më pas edhe ndërhyrja për rregullimin e defektit dhe ndrimin e pjesëve të dëmtuara si pasojë plumave të qitura me armë zjarri. Po do të mrapa kë? Mrapa nina. Sa helikopterë kanë? Qen 1, 2, qen goditur, qen 2. 2. 2. Ku kam shkuar pas më mbrapa, pas sa qëllua helikopter? Në Fërësikin, Fërësia, dhe në Fërësia. Ku kam shkuar më mbrapa? U qëlluan, pas sa qave primi bën helikopter? U këthy në erdi njëri... Po, këthy e bëzbëjti këtu. Njëri këtu. Po. Ishte i dëmtuar? Po helikopteri tjetër, këtë gjuar, është i dëmtuar dhe i? I ku shkoj dhe. I ku shkoj dhe, po ishte goditur dhe? Kush? Helikopteri tjetër. Ja, ja, në helikni. Një në helikni, se helikni. U afru e avioni, fëmija ishin atë në shtek. Si fëmija kishin qef të shofin avionin për ofër, fëmija në vrap me po avionin, se dishin se është një dëmtuar. Fati i mirë si dy shofet ishin taman njërës të oft. Fati i mirë e fëmijëve tonë se krejta ofër ishin, ishte mundësia dhe me zanë le nështë avionin. Se nuk ishte në gjenje punët të atër. Ndërkaq ditën e djeshme është vedorzuar në polici një nga 10 personat e dyshuar se kanë qëlluar me armë zjarri në drejtim të helikopterit të policisë gjatë ditëve të para të aksionit anti-kanabis në Dukagjin. Po kështu vedorzua dhe kryeplagu i fshatit Pult 52-vjeçari Gjon Begu, ky shtetas akuzohet për mosbatim të ligjit për të njoftuar organet të policisë për kultivimin e bimve narkotike në fshatin e tij. Gjatë 5 ditëve të aksionit në zonat e Shkodrës dhe Malcisë së Madhe, forcat e policisë kanë gjetur dhe azgjësuar 87.000 rrënjë mbin kanabis sativa. Gjatë ditës së sotme në këtë operacion policor, i cili është shtrirë në fshatrat e komunës Pult, janë angazhuar 144 forca policore të kontrollit në territorin dhe 20 automjete.